një sistem që prodhon korrupsion, këtë e kemi të mundur nëpërmjet faktimeve që na ka bërë SPAK-u. Sepse për ndryshe do ishin kuadrin e vetëm deklaratave politike. Jo, fal, kam përshtypjen, se është një punë, është një punë e fortë e opozitës, jo përshtypjen, por dhe un jam një ndër dënonsusit e këtyre drejtuesve qeveritar vendor. Detyrën opozita ka për detyrë ta. Është puna jashtëzakonshme e opozitës, e cila kanë dhënë prova fakte të pakundërshtueshme dhe që kërkon tani llogari ose siç e quajtën gjyq publik. Me qëllim që ose na tregoni që këto fakte dhe prova nuk ekzistojnë, ose na jepni ju prova dhe fakte që ne i kemi akumuluar dhe po bëjmë një punë dhe priten rezultate përfundimtare. Dy janë gjëra këtu. Ose faktet e provat e opozitës janë manipuluara ose nuk ekzistojnë, ose SPAK-u bashkë me provat e veta duhet japi. Po kam një pyetje. Po, pse? Jo vetëm opozita, po edhe media në mënyrë të vazhdueshme ka bërë denoncime dhe në të kaluar në të denoncime kuptohet mbetni në kuadrin vetëm e përplasjes palëve të në publik. Ka që do të shumë rral institucionet përgjese si që është prokuria dhe gjykata të arrinin, ndërtonin akuzën dhe të marrin vendime. Ta shi po operohet se janë rrallin e zëvëns ministrit, zëvëns kërë ministrave, do mërë ka një punë rrale, nuk mund të amohojmë këtë. Se sa është e gjitha ajo çfarë duhet pastruar nga SPAK, pastaj është një problem tjetër, sepse tentakulat e korrupsionit kanë shtrirë 30 vjeçare dhe kuptohet që një institucion me një përvojë dhe me një përvojë dhe me një objekt papërcaktuar qartë ka patjetër shumë të vështirë për të vepruar ashtu, edhe për ne kemi shumë të vërtetë për të gjykuar se cila është realisht në raport me tërën puna që ka bërë SPAK. Me atë çfarë duhet bënte? Jo, eksperiencë SPAK-u ka sepse prokurorët e SPAK-ut vinë nga sistemi dhe kështu që nuk mund t'i quajmë kret pa përvojë dhe pa eksperiencë sepse janë gjithë prokurorë se duat ta kalojnë këtë pikë. Vinë nga sistemi Romeo. Tash janë ato pa përvojë të ndërtë. Është institucion, janë hetusit e tjerë etj. Se nuk janë, shiko, duhet ta sjellim pak. Një prokuror ka dhe hetus, por nuk janë të vetëm, po.